me ish kapiteni e ekipit kombëtar Altin Lala për ta pyetur pak për kombëtarën, si luajti ndeshjen e parë me Kilin, sepse vjen tashmë dhe ndeshja me Suedin. Gjitha këto përgatitore në kuadër të kampionatit evropian Gjermani 2024. Zoti Lala, gjithnjë pranë futbollit është vërtet pritshmëria isha shumë më e lartë faktikisht për vetë faktin që janë dy ndeshje para se të fillojë kampionati evropian, dy ndeshje të rëndësishme që tregon dhe ecurinë e kombëtarës. Kështu që shpresojmë ndeshjen tjetër të ketë një qasje krejt ndryshe. Kjo tregon që futbolli është gjithmonë duhet të jesh non-stop i fokusuar. Kjo është diçka që kam përjetuar vetë dhe çfarë kam parë gjatë gjithë këtyre viteve që merrem me futboll, kështu që ajo është problemi më i madh. Ka vite që Shqipëria nuk mundet 3-0. Kjo është e vërtet, edhe herë, po ta shohim lojën, mund të humbësh, nuk është diçka e jashtëzakonshme, por mënyra se si humb, dhe për ato lojtarë që duhet të marrë një vend në 23-she për kampionatin evropian, diçka që ne si Shqipëri është hera dytë që e përjetojmë, unë personalisht pres dhe më tepër nga çdo lojtar. Se ne të gjithë fërkuam duar super lojtar, super performans, super mbrojtësa, super sulmusa, nën sulmusa kemi në ekipin kombëtar, fakt nuk shënuam as një gol dhe psuam tre. Si ndeshje miqësore, si ndeshje për kualifikim ose si në kampionat evropian që normalisht është diçka një eveniment i jashtëzakonshëm, ne duhet të tregohemi më cinik, duhet të tregohemi më të fokusuar si grup dhe secili ta lejë personazhin e tij mbas edhe t'japi për skuadrën. Kjo është. Në qoftë se secili me cualitetet e tij i hedh në fush gjithë cualitetet dhe i jep shpirtin, atëherë vjen dhe rezultati. Çfarë kuptova unë, sa kuptoj nga futbolli dhe pak eufori ka ndikuar sepse kampionati ka një vite fantastike kjo kombëtare. Ishte një element euforie, çfarë kuptova? Kjo ndodh shpeshherë, edhe kjo është çështje mentaliteti. Në fund të ditës edhe në tim qoftë është një arritje jashtëzakonisht e madhe, s'duhet ta harrojmë këtë gjë, s'duhet bëhemi negativ. Unë si tip nuk e kam atë tendencën për negativ, por çfarë ka ndodhur si gazetë e vjetër? Nëse ti ke lexuar gazetën nesër nuk të intereson, kështu që do të shkruash histori tre. Do të thotë që dhe kur shkosh në kampionat evropian dhe mbas kampionatit nuk mbaron asgjë. Kemi lojtar që ka lojtar cilësor, por ne si grup duhet të funksionojmë edhe më mirë. Faktikisht kjo ka qenë pika kryesore që ka arrit Silvinho dhe tashi që ka marrë disa lojtarë tri që edhe ato kanë marrë shansin e vet, kështu që kjo është ideja. Po ka shumë sulmues dhe pak më sfushor sikur shikoj unë. Problemi nuk ishte dje ke sulmues ose ke më sfushor, problemi ishte ke qasja, ke intensiteti, ke po themi intensiteti secilit lojtar që t'japi maksimumin, ajo mungon. Ajo mungoi dje paktën. Nuk mund lush me 80-90%. Këtë se bën as Franca, as Spanja, ekipet e mëdha dhe ato, po spatë fokus, atëherë kjo është diferenca mes ekipeve të mëdha dhe të vogla. Mund ndodhi e njëjtë gjë me Suedin nesër? Unë më merr mendja që jo, shpresoj që jo, se do ishte pastaj do ishte një shije e hidhur dhe pastaj këthe këto 2 muaj pastaj vjen kampionati evropian, ëh, nuk do të marrim ndoshta rezultat pozitiv, nuk është e rëndësishme rezultati, mënyra se si luan. Se si lun në grup, se si sulmon bront me qenë kompakt me njëri tjetër, me qenë sa më afër dhe me qenë me lutë agresive. Futbolli sot është shumë i vështirë, edhe skuadrat e vogla, në thonjza, ne nuk jemi këtë skuadrat e mëdha, nxjerrin probleme. Okay. Edhe i pyetje për kampionatin evropian. Këto janë dy miqësore që na japin disa tregus. Kampionatin evropian, si e shikon me këto tre skuadra? Itali, Spanjë dhe Kroaci. Ky është grupi më i vështirë faktikisht, po për ne edhe herë. Kjo mund ndikoj edhe ke këto të treja skuadra që duan me do e mos tre pikshin ndaj nesh ti marri dhe ndoshtë mund tjetë edhe anasjeltas mund nga shërbej edhe ne. Unë s'ma mërë mëndje që edhe italianët ose kroatë dhe spanjollë do e neglizhen ndaj nesh, por u mendoj prapë se kemi shansë në qofë se ne do jemi 120%. Si e pat ekipin kombëtar në ndeshjen me Kilin? Mund të dilte edhe barazim ndeshja, për mua që krejtësisht e barabartë. Por unë them që më mirë që ndodhi kështu, sepse kishim nevojë në mënyrë që t'jemi më me këmbë në tokë kur të shkojmë atje, t'jemi realistë për mundësitë tona, u reflektua tek një pjesë e madhe e futbollistëve, që
kishin atë ndjenjë vetë kënaqësisë. Por ndoshta, ndoshta mu duk sikur një pjesë e tyre edhe e ruanin pak veten, duke qenë se janë lojtar titullar në ekipet e tyre, në ekipe jo pak të rëndësishme si në kampionatin italian. Dhe e pash që ishin pak neglizhent. Do të thosha që nuk ishte një angazhim i plotë tyre. Unë them duhet na shërbej për të ardhmen, duhet na dal, duhet ta kemi simsim. Ju keni qenë mbrojtësi kombëtarës dhe e shikoni me lup këtë repart. Kishin probleme në mbrojtje? Po. Po. Mbrojtja kemi problematik. Unë dikur kemi bërë dhe një intervistë tjetër. Dhe kam thënë nëse do të kthehet kumbulla, po kumbulla që ka qenë kur luante me Veronën, në gjendjen e tij më të mirë, patjetër do të kemi një mbrojtje më të mirë. Miha i shpresoja se do të ishte në nivelet që luajti në Çeki. Më zhgënjeu në këtë takim. Megjithatë, unë them që janë mundësit, po Gjimshiti, janë individet që të korrigjohet. Pikrisht tek Gjimshiti e pash, më duk sikur pash atë që ta shpreha pak më parë, që ndoshta duke qenë një ekip tepër të rëndësishëm siç janë Atalanta dhe luan për kemi si vjet Italia do të ketë 5 ekipe në Champions. Luan për këto 5 për të futur në 5-she. Ne më duk sikur e ruante pak veten. Nuk ishte të angazhim të plot që do të ishte një ndeshje të rregullt. Okej, dy krahat hyjnë edhe me Mitaj. Mitaj është ajo e djalit të ri që ka marr, kishte nevojë për një mësim të tillë, që futbolli duhet futesh, ka thënë një ndjeri Borici, do të futesh si ushtar, të dalë si general, po futesh si general dhe si ushtar. Gaboi në mënyrë fëminore, nuk i falet. Dhe sa i Hysaj, unë them që ndoshta ka ardhur momenti që duhet të gjejmë një mbrojtës gjatë. Megjithatë Silvinho kishte shumë lojtarë në repartin ofensiv, ishte një trafik i madh, po asnjë nuk shënoi. Ndoshta edhe pse broja se po e përmendim shumë, ndoshta edhe pse nuk luan atje ku është, sigurisht ai stërvitet dhe është kandidat i fortë për të për të aktivizuar. Duhet ishte fut pak më shpejt. Me qenë se kjo ishte një ndeshje prove, unë them duhet i ndronë të tre. Edhe si që ndronë si Kaleshin, duhet i ndronë dhe Hasanin. Edhe më djetë si Hasanin, mund të dikush tjetër. Mes fusha nuk e kreu plotësisht rolin e vetë, të tre mes fushore që ne kemi pas repartin më të fort. Bajramin, Ramadanin, kanë qenë kolona e ekipit tonë kombëtar, mund duke dhe këta komplet jashtë loje. Më duke sikur ruheshin më shumë. Kishim më të e për problemin e vazhdusmërisë që kanë kamerat e tyre, se sa ndeshja miqësore të kombëtarës sa. Me Suedin që është ikon? Të shofim, Suedia bëri një ndeshje me Portugalin, po e pat, jo të mirë ndeshje të dobet. Unë them që në qofë se ne do të luaj me të njëtin motivim që luajtëm në ndeshjet e kualifikimit, do t'ja dalim. Në rast kundër do të ndodhi ajo që ndodhi me Kilin. Rabotau, ekipi ynë kombëtar luajti me Kilin, ndeshjen e parë, humbi 3-0. Kishin pritshmëri të tjera nga ekipi kombëtar? Jo, natyrisht, duke bërë disa ndeshje të mira nga kombëtarja jonë, sigurisht që ne futëm në Evropian. E menduam që këto ndeshje miqësore që do të ishin një bukurie dhe një entuziazëm për ekipin tonë edhe për krahe të madhe tifozëve tanë. Po, dolëm disi të kishin një herë, nuk do të them se ne luajtëm me një ekip shumë të kompletuar. Kili është një ekip amerikanë latin që ditë lozën futbol bukur. E rëzgjë që janë diçka më lartë nga neve në nivellin e futbolit. Me gjitha të, ne prisim diçka më shumë në kombëtarja, pamërsisht grumullimin e shumë vetarve i kishe Silvinho, kishe në dispozicion, mundua të jipte shumë mundësirë shumë vetare të rrimë. Por do të thoshe që dhe shpreh këtë edhe në mënyrë kështu, ishte si e prishme kjo humbje dhe më mirë që ndodhi kështu, sepse do na jepet mundësia për ndeshjet e ardhme të korrigjojmë gjithë gabimet që ndodhin, sepse ndoshta ekipi kishte një eufori dhe nuk merrdi mirë që shumë lojtarë ishin shumë euforik. Do të merja përsipër se s'ka bërë vaki që është ndeshja e parë që ekipi jon i çelëve topi ka gabuar shumë, nuk e ka mbajtur topin aq sa duhet dhe nuk kishte një lëshmëri aq përkryer siç kishte ndeshjet e para. Megjithatë, mendoj që ndeshja e dytë me Suedin, trajneri Silvinho me siguri do t'i korrigjojë gabimet e ndeshjes së parë. Ku ka më shumë nevojë të përmirësohet ekipi? Në mbrojtje, ju keni qenë lojtari i ekipit kombëtar në mbrojtje, në mesfush apo në sulm, sepse shikojmë nën sulmues ka kombëtarja, po mbrojtja ka problemet e veta. Shiko, edhe sulmi ka ato problematikat e veta, por do të them që
Mbrojtja aktualisht nuk ka çaluar shumë. Me disa gabime të vogla, po nuk ka çaluar shumë, për mua është më kompletuar. Më kupton, por do të thoshë që mezi fushë kanë shumë për dëshiruar. Sepse kur kemi topin nuk është lëvizmëria, ish markimi i dur në momentin e aktuar që mbrojtja ta nxjerr shumë topin lirshëm në mesfush. Por edhe sulmuesat tan janë shumë pasiv në drejtimin e lojës sulmuese. Kur kanë topin, prap janë statik, nuk bëjnë lëvizje të ndryshme, për shkakun për të krijuar zona sa më të lira për të shënuar. Me Suedin si e shikon? Po me Suedin themi se ndoshta Suedia ka një futboll evropian dhe themi se do t'i përshtatemi më shumë edhe më mirë. Kam besim që kombëtarët do reagojnë ndryshe me këtë ndeshje me Suedin.